vitin 2018, vendimarrja politike e shtetit shqiptar dhe e NATO-s vendosi që baza ajrore Kuçov të shërbejë si bazë taktike e NATO-s. Në vitin 2021 u parashikuan të kryeshin investimet për rivitalizim në instalimeve të bazës Kuçovës. Tashmë sot jemi në përfundim të implementimit të tre projekteve të rëndësishme, siç është sistemi i rrethimit dhe i sigurisë, po ashtu dhe i mbrojtjes perimetralit të bazës. Nga NATO janë të investuar afërsisht 50 milion euro dhe më shumë se 5 milion euro janë investuar nga qeveria shqiptare. Jemi në përfundim të gjitha punimeve që trupat e forcës aerore të stërviten në të bazë, por jo vetëm dhe kaq. Trupat e NATO-s dhe mjetet fluturuese të NATO-s të akomodohen, të stërviten dhe të fluturojnë duke u nisur nga baza aerore e Kuçovës, tash një bazë aerore taktike e NATO-s. Ndërtimi i bazës aerore të NATO-s në Kuçovë ka një impakt të jashtëzakonshëm zhvillimor në komunitet dhe në të gjithë hapësirën e qarkut Berat. Ne jemi në përfundim të kryerjes së të gjitha punimeve të parashikuara sipas planit që kemi pasur dhe mendojmë që data 4 mars të jetë një ditë festive për një instalim të ri ushtarak në shërbim të vendit dhe në shërbim të NATO-s.